Gjermania kërkon që Bashkimi Evropian të vendosë kontakte të drejtë për drejta me Rusin për gjetur zgjidhje të shumë problemeve që janë në pragun e Unionit. Kancelarja Angela Merkel deklaroi se BE-ja duhet të japë përgjigje ndikimeve hibride ruse në Ukrainë, Bielorusi e Ballkanin Perëndimor, prandaj si një rrugë të mundshme tha se duhet parë vendosjen e kontakteve direkte mes Unionit dhe presidentit rus. Të nevojshme për Bashkimin Evropian i ka cilësuar kancelarja e Gjermanisë Angela Merkel në fjalimin e saj në Bundestag bisedimet me Rusin. Kjo për shkak të ndikimit hibrid rus. Në të njëjtën kohë, këto bisedime do të ishin strategjikisht të duhura për çështjet e ndryshme, siç janë ato klimatike, por edhe ato të sigurisë dhe lirisë, përfshirë edhe ato të gjetjes së një zgjidhje mbi Sirinë. Para liçvendësve gjerman, kancelarja Merkel theksoi rëndësinë e madhe që kanë për Bashkimin Evropian bisedimet me Rusin për shumë çështje. Kjo, sipas Merkel, edhe për faktin se Unioni ka përgjegjësinë vet për vendet afër saj. Zum Beispiel in der Ukraine oder Belarus und auf dem Westbalkan gefordert. Si për shembull për Ukrainën, Bielorusin dhe Ballkanin Perëndimor, ku aktivitetet ruse ndikojnë drejt për drejt në interesat e Bashkimit Evropian. Prandaj është e nevojshme që bloku t'i japë përgjigjen e duhur dhe të vendosë kontakte të drejt për drejta me presidentin e Rusisë. Si shembull të mirë në këtë drejtim, ajo përmendi takimin e fundit të presidentit amerikan Joe Biden dhe atij rus Vladimir Putin. Es reicht nicht aus, wenn der amerikanische Präsident Joe Biden mit dem russischen Nuk mjafton që vetëm presidenti amerikan Joe Biden të flasë me presidentin rus, takim që e përshëndes, por duhet që edhe Bashkimi Evropian ta bëj këtë në forume për dialog. Ndër të tjera, në fjalimin e saj në Bundestag, kancelarja gjermane, e cila disa herë u ndërpren nga duart rrukitjet e deputetëve, përveç e foli për rolin e BE-s, për komunikim direkt me Rusin, për shkak të afërsisë dhe përgjegjësisë së saj ndaj vendeve në Ballkanin Perëndimor, e ku është e detyruar të gjejë një përgjigje të përshtatshme ndaj aktiviteteve ruse, fjalimin e saj e përqendroi edhe tek pandemia, problemet në Lindjen e Mesme, Afrikën Qendrore, Azi e të tjerë.